Zot i Vathi, me qenë se donit të flisni për këto, po? Po. Mesazhin që dha Çipa është i sakt, po i dhën nga një palë, nga pala jonë e operatorëve turistik, pasi ne me palën e hoteleve gjithnjë jemi në një farë kontradikte që ne duam që çmimet të jenë sa më të lira, me qëllim që të ofrojmë sa më shumë turist, të kemi sa më shumë shitje, por mbi kurriz i ka pala tjetër përballë rritjen e kostove, rritjen e shërbimeve, përmirësimin e shërbimeve, rritjen e rrogave dhe natyrshëm edhe rritjen e një interesi që të fitojnë sa më shumë pasi edhe ato biznese private janë. Unë vërtet në bashkohem me atë thirrje, por i gjykoj dhe mendoj e vendos veten edhe në pozitën e tyre. Pasi vërtet shëngjini, ndoshta për vitin që vjen, mund të rrisi çmimet, mos harrojmë që shëngjini ju afrua aeroportit. Pra nuk është më 2 orë larg aeroportit, po është tashmë 1 orë afër aeroportit. Gjelipoja, që ju e përmendët, nëse ndërtohet ajo ura për verën që vjenë, Velipoja do tjetë në hartën e turizve të huaj njësoj sa vëndet e tjera, pasi me struktura që ka, me çmime që ka, është më tërheqëse se ca pjesa matan kufirit e Ulqinit apo e Budvës dhe aeroportin e aeroportet e Malit Zi i ka më afër për momentin se sa aeroporti i Tiranës. Nëse do të ndërtohet edhe rruga Shëngjin Velipoj, atëherë kuptohet që afërsia e tyre, në mos harrojmë turistët e huaj nuk udhtojnë më shumë se sa, nuk duan të udhtojnë më shumë se sa 1 orë për të shkuar nga aeroporti për në hotel. Ndo njëherë që i pa e dinë nga trafiku, nga aeroporti Tiranës deri në Golem, shkon edhe 1 orë gjysë edhe 2 orë. Dhe më kollaj shkojnë tashmë në Shëngjin, se sa në Golem, për shkak të problematikës së trafikut. Më lejoni, zoti Vathi, yes, jam shumë interesuar që të debatoj me ju në kuptimin e mirë të fjalës, pasi analiza që ju bërët është absolutisht, jam dakord, por lind pyetja, thjesht edhe qartë. Në këtë moment, sa hotele ekzistojnë Shëngjin, në Durrës apo në Vlorë, po si kur të marim telefon të pyesim, dua 5 doma, a i dispononi? I disponoj. Nga momenti që hoteleria nuk është në kapacitetin full, do të thotë që ka kërkesë për klientela akoma. Kur të vijë ai moment, dhe hotele do të jenë full capacity, atëre kërkes ofertë në greqmini. Por jo, më zubuj që barë para se të trajtojesh si një hoteli cili mirë pret dhe ka kërkesa për të arte hoteli juaj, pra që barë luku nuk në shko në këtë moment, pasi nuk e kemi arritur atë status. Tani, të mos flasim për pem të pyllin, të flasim për pyllin për jesi. Që që në këtu kuadër do të shja, në Vlorë, ka ngritur shmimin nga vitin kaluar se do të kenë aeroport vitin e arshëm. Është ironik. Në Sarandë, në Ksamil, nga që është kendra, ndjes, në Ksamil, nga që është kendra e reklamës dhe pa dyshim, atëherë ngrem çmimet dhe po të kërkojmë apartamente, ekzistojnë të lira. Tashi, ne në këtë moment jemi të dy në televizion, kur dëgjojmë hotelieri, juve dhe mua, dhe unë jam kritik me të drejtën time, dërsa ju i bëni qerrin dhe a i thotë, Vathi është me neve. Pra ka analizë turistike dhe në rrasë e ne nuk arim të perceptojmë gjëra si që do të sot, atere do të gjelim gjumën kuadrin të ideve dhe të analizës e cila në fund të të tonë do nëzirë analizës. Po ja, këni të drejtën, zoti Vathi. Po. Unë të thash bashkohem me kërkesën tënde, por duhet të mendojmë sinqerisht dhe seriosisht edhe situatat e tyre. Ti thej për Vlorën, për vitin tjetër që kanë filluar të rrisin çmimet. E vërteta është se vitin tjetër, kur të filloj aeroporti Vlorës,
problemi nuk do jetë rritja e çmimeve, pasi në Vlorë dhe deri në pjesën që mund të shkohet nga aeroporti i Vlorës në mënyrë normale, standarde, nuk ka inventar të madh shtretërish. Kështu që ne nuk është se do jemi në atë pozitë që pse janë rritur çmimet. Nuk do ketë hotele me ato kërkesa. Unë dyshoj që operatorët të huajt do vendosin çartera në Vlorë në kohën kur do të futen, do kërkojnë hotele dhe do gjenë vetëm 5-6 hotele nga 100 dhoma. Ne sot nuk ngrem shqetësimin që në zonën e jugut, në vend, në Rivjerë, më shumë jo thjesht në Saranë, në Rivjerë nuk ka hotele dhe ne ankohemi se janë çmimet e larta. Po ku ka hotele, ku ka resorte? Unë të gjova një deklarat që do bëhe diku në palas, do bëhe një 5 hotele me 5 yje, apo 7 hotele me 5 yje. Pra, i këzuar shqyqyr që po bëhen hotele, shtot numrin e shtretërve nga 100 dhoma. Po bëhen një me 700, se sa të bësh 7 me 100. Bëhen një me 700 që të jenë, të ketë një si përfaqe të madhe, me hapësira, me të gjitha facilitetet që kërkon një hotel. Pra, unë nuk e shoh thjesht problemin ke çmimi. Unë e shoh te kush do na japi çmim dhe a do ketë shtretër për të mbushur dhe për të plotësuar kërkesat e operatorëve të huaj, të cilët vërtet do të vinë. Po kur të vinë ti e ketë qartë, kontrata do jenë 100 ditëse minimumi, o 100 ditë me 5 hotele nuk e mban dot një aeroport. Aeroporti minimumi do kërkoj një 300, 400 apo 500 hotele me nga një mesatare 200, 300 shtretër, po ti futesh të bësh llogaritë. E qartë. Pra do dalin problemet e tjera më pas. Jo thjesht rritja e çmimit se do ketë aeroport. Mua më shqeton a do ketë hotele, sepse edhe kur jepen ato lejet e ndërtimit, quhen investitor strategjik se da bëjnë rezidenca banimi për shitje dhe shesin mëndë rezidenca më luksoze, se kush do shkojnë në ato rezidenca dhe a do ketë, as do ketë turist. Nuk është shqetësimi i modelit të hotelit si rezident. Jo, shiten si rezidenca banimi, nuk jepen si rezidenca hoteliere. Okay, ne qartë. Edhe Sarzanin që e gjykojmë sot, nuk e dija e ke parë projektin, aty një hotel aman është, dhe hotelet aman nuk kanë më shumë se 20 dhoma në botë. Vërtet shiten shtrejnë, po nuk kanë më shumë se 20 dhoma. A, i gjithë Sarzani me 20 dhoma hotel do jetë